Disa po the tani, që me që kemi këtë lloj klime në Shqipëri, pas shpalljes tonë gradë. Do thash, haj ta interpretojmë, nuk e mora si një fakt. Nuk e kisha menduar fare, ka marrë në emision. Kjo pista apo jo? Ka marrë në këtë emision tani tim ndriçove, po më hapë ide shumë interesante. Pikrisht për ca pyetje. Jepja edhe arbrit meritën se unë mora spunë jo, arbrin në fakt në atë gjë. Kjo që thëti është shumë e veçantë. Ti sa po the tani, gjë shumë të madhe. Ti the, me që shkruar kjo klim, mendon gratë që elektorati djallë. E një pjesë elektoratit djallë dhe sidomos tek ata që janë shumë të lidhur me zotin Berisha. Bukur. Më cito deri në fund që të sa po the. Jemi cak. Me 500.000 votat. Jo, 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 jo. 500.000 vota, lëri 500.000 votat. 500.000 votat, ja. Lëri 500.000 votat. Po çem, po mirë se pëlqen mua. Po jo, lëri 500.000 votat, mos u merr me këtë. Interpretim. Okej. Me që kemi 500.000 vota, këtej vika Clinton në Shqipëri për të krijuar mesazh pozitiv në këtë klim që është krijuar. Po më fal, po tu që ka sabotuja pas kanë futur keq fare Clintonit sot. Me Alex Sorosi, me Andy Dobrushin, që ishin në qendër të protokollit, në qendër të protokollit, kokat si menqe ministra, kryeministra, zëvës kryeministra, president, ne sa po morën vesh që Clintoni t'ja pas kanë futur, se në qofë se kuj ka artë për kruar një klim pozitive, të një pakënajsie të madhe të elektoratit, në raport me ambasadën Amerikanë dhe shpero në 500.000 vota, i bika që këta e kanë futur Clintonit, se e kanë theluar qarjen duke bërë një protokoll kundër opozitës. Pse kundër opozitës? Shikoni pak protokollin sot. Shikoni. Kanë përzën Ilir Metën, kanë përzën Sali Berishën, kanë përzën shumë të tjerë, dhe pikërisht i kanë thënë mesazh popullit që Clintoni është vetëm për ne, nuk është për ju. Pra me thellu çarjen, ja, pakënaqësinë e frymës pakënaqësisë popullore pra me. Sapo ti e the se ndriçimi ndriçimi yt i beft, domethënë, ishte shumë i bukur. Më vërtetoi se sa shpejt i krijon teoritë tua. Ja, absolutisht, se kisha menduar fare. Vetëm nga një fjalë e thënë në studio. Po ti the ti çka? Në pjesën